Vëre atë kafe bijë në zjarrin e dashurisë. Bëje me ajkë si ajka e mallit që kemi. Mezi kam pritur të të përqafoj, të çmallim sytë dhe ndonjë fjalë të themi. Ulu tregomë se si të rriti kurbeti, si të rritën fëmijët një nënë heroinë. Me ç'purteka jeta gëzimet i treti, e mira ime lule dafinë. Mbaje mend këtë kafe që pimë, si ne me vajzën të ulesh ta pish. S'ka më mirë të dyja e dimë, se të shkosh jetën mes dashurish. Se jeta ka hallka, ka nyje moj bijë, të koklavitura shumë si për dreq. Udha e saj s'është thjesht një vijë, është shpesh një pus që të tërheq. Mësoji më mirë nga ç'të mësova unë, Ka kaq shumë dashuri në shpirtin e saj. Ajo do të bëhet grua e fortë dhe ty do të ngjajë. Sa e bukur. Shumë emocion ka brenda. Shpresoj që dikush që e lexon të gjejë veten.